Vetë në vendin ton rezultojnë në rritje dhe në raport me vrasjet janë tre të, të larta. Në vitin 2017 në Shqipëri u kryen 199 vetë vrasja. Si pas të dërnave të instat, më shumë vetë kryen grup moshat nga 29 dhe rrë 60 vjetë, me 52% të totalit. Rethi që ka më shumë vetë vrasje është tirana me 37 persona, të cilët ka ndërprer jetën në 2017 dhe pjesa me madhe janë meshkuj, me 65% të totalit, por nëse i logaritim si pas numrit të banorve, krye qytetit shqiptare rezultoni fundit, me 4.3 vetë për 100.000 banor, Qarku më problematik është lejëja me 13.2 vetë për 100.000 banor, ndjekur nga Korqa, Berati dhe Dursi, Qarku ku kryen më pak vetë është kukësi me 2.5 vetë për 100.000 banor, edhe si pas të dënave të organizatës botërore të shëndetsis në total në Shqipërinë në vitin 2017, u regjistruan 6.2 vetë për 100.000 banor, po për fatë të mirë, kjo është një ndër nivellet më të ulta në rajon pas Greqis me 5.4. Në rajon kryeson Serbia me 19.5 vetë vrasje për 100.000 banor, e ndjekur nga Malizi, Macedonia dhe më pas Bosnia.